brënda natës romantike të Efit për Shën Valentinin. Efi, në një kohë të shkurtër, u shëndrua në një nga personazhet më të pëlqyer të showbizit shqiptar. Ish konkurrenti i njohur, ndonse shumë aktive në rrjetet sociale dhe pas konfirmimit të lidhjes së saj të dashurisë, ka vendosur që detajet t'i mbajë private. Efi ka rëfyer se djaloshi që ka marrë zemrën është ekonomist dhe nuk i përket botës së televizionit, por nuk i ka zbuluar identitetin as në një foto. Por si duket, ajo pas ka patur një Shën Valentin të bukur dhe këtë na e zbuloi vet ajo. Makeup artistja ka zbuluar një foto nga darka ku shihet në një ambient romantik me trëndafila që rridhet drita të kuqe dhe ka shkruar: Shën Valentini në shtëpi.